Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Ditën e djeshme, disa pami kush i herëpej Don Xhonit teksa kontrolloi nga policia e Kosovës në rrugën Tirana në Prishtinë u bën virale. Pami tregoni se herëpej dhe miku i tij që po lëvizte me veturën e tipit Range Rover kishin hasur në kontrol të rrept. Ka qenë policia e Kosovës që përmes një deklarate ka dhënë detaje për rastin. Policia e rajonit të Prishtinës, respektivisht zyrtarët e njësisë së reagimit të shpejtë, sot rreth orës 14:30 në rrugën Tirana në Prishtinë, për kontrole rutinore, ka ndaluar një veturë të tipit Range Rover. Pas një kontrolli të detajuar që është bërë dy personave dhe veturës, policia ka arritur që të gjetë të sekuestrojë një pistolet, një karikator si dhe 6 fishek. Nga zyra e policisë, tregojnë se ndaj mikut të reperit, i quajtur me emrin Festim Strumçaku, është iniciuar rast për mbajtje të paautorizuar të armës. Menjëherë pas kësaj ndodhje, Don Xhonit ka publikuar një fotografi me mikun e tij në Instastory duke pyetur me shaka se çfarë pyetën policët gjatë kontrollit.